gjatë analizës e njerëzimit, gjithashtu tek njerët e këqi të ndërruzër gjime dhe një gjithë të tërë. Cilë është ajo? Këta njerëz gjithmonë e kanë rregull njëtë, e kanë rregull njëtë. Nëse bien dash interesi me të vërtetën, përparësi jepet interesit. Në qofë se e vërteta bashkjeton me interesin, na e kapëm vërtetën atë. Do më thonë, e vërtetat e këta nuk është standard, nuk është kriter, nuk është kërkes. Jo, interesi është kërkes. Ndërsa e vërteta i shërben interesit. Në momentin kundër dhe kundër ta, ndohën rrugë të atë. Kështu ka qenë gjithmonë atë. Prandaj, kur erë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ishte në Mekës, nuk e refuzuan se këse kemi cekë, të vërtetën, për shkak të një të vërtetë tjetër. Do më thonë, kur ishte në Mekës, e kam pas din hak, për shambull, bo, kanë qenë në fejtë vërtetë, ka arë Muhammed Hasan, e kanë matë, ja Allah, në falë, ama për që të fejtë, s'kemi hesab me ndru fejtë tonë, për shambull, ha? A ka qenë kja? Ja, s'ka qenë kja. Me qka do që e ke matë, atë qka ka kërkun nga ta pejgamberësan, është dashë ta me i herë me i këndonë nga vjetra. Qfar ka kërkun nga ta pejgamberësan? Leni i dhujt, leni cungat e drunat, adhrujnë Allahu Gjellë Vala. Mas i vërras një vazët për zjalli, nga se në begati Allahot. Mas e shtyp një njërë në dopë, nga se edhe është kryesë Allahot. Bashkëpunoni me zvete e mos luftoni. Për shkak, çështë tha feja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Runi dhe kujdesni për lidhjet farefisnore. Ndani nga pasuria juaj për të varfrin, që dha ai tjetën me fisnikë 18 mes njëri. Çështë ju tha ai? Ai ju tha kështu. E me çka ata i thanë, jo s'ne lëmë na fen tonë. Fen tonë s'ne për ty se na me çka? Me çka? Me 365 idhujin qabla. Me që dapë. Të nëzër, në meke kishte shumë shtëpi që sëtë quen si kurse sëtë quen si shtëpi publika. Aisha radiallahu anha thot, në meke ka pas, shtëpi ka pas flamur, caktum. Kjo flamur ka qenë se është dera e hapur. Apte. Dhe madh gru, onë numëri madh, sotë që kanë mujtë për njerëzve, të fatë këtë cishtë apo, edhe në funda ja, ka mejtë sëtë zane, ka linë fëmjën e vetë. I kathirat e burat, edhe kohen i joti është, bua ka sukun t'i heqë, qështu ka njëtu atë altër, qështu. Dhe me thonë, qështu ka thonë, Ebu Gjafer ibn Ebi Talib, par Herakliut, kërë ka pyrë, qka keni marë për ti, ka thonë, na kemi qenë një njëronë stëllë, ka në në kawiju je kërë të daif, i forti e hante, i forti e fshinte të doptin, qështu? Janë shqit njështë në tregë. Par në fejë që le janë me të rashëgu i biri grunë e babës. Që si fejë e kam pasë. Që si fejë e kam pasë. Fejë cilë e i kam su, më utut për zukët në hava. Dhe nësë unisë në nëftim në shamë, edhe si ka të e ka po një zëkë, ka unë zbanë se bëksuzë. Krejtë të e këti në kalonë përshka këtë një vramë që. Që të fejë e kam pasë. Karë për gamërës mi bo njerëz, mi bo trima, mi bo burra, apo? A thu valë, për qitë feje, e kanon këtë feja? Jo, vëllatë, ja. E pse e kanon, pra? Pse s'ka ra në interes, së përpudhë. Êshtë dash me redhë në safë me Bilalin, s'ja ka bajtë kje Ebu Sufjanit, apo? Në këptove? Bilali zi, dhe i dje, nëhon, ja ka la kom të bugjehlit, apo? Edhe ka jap me pi uj, u të bejbër rëbijes, si zogët, tash, njejta, ja, së më i këta, së në bojë këta. Ama këto me thonë publikisht, së në dëmën. Qëka ka thonë? I ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti i smut, ti nuk je normal, ty të ka rokë magjia, e kështë në rratë. E kër i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ti e magjistar, është mërti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që që pithu një kësoj magji, kjo është pa dhe lëtë, pa më këtë, no, kjo është parana,
pejgamberloku dhe magjia janë dy pole të kundërta në asnjë pikë s'bashkohen. Kurkun. Pastaj pejgamberloku është kulmi i mençurisë dhe inteligjencës apo. Pejgamberi është më të mençur. E dikur që në kulmi i mençurisë më thon ti je i çmendur. Po do ka qenë lart. Si e ka ngushëlluar Allahu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam? Çfarë ka thonë? Ka thonë kurdo që ka orë me këtë për para si ti i kanë thonë magjistarë dhe që me andur mëse ki gale që ka thonë këta është ligjë që qarkullan të qitë të cilët përshka këtë epshit e refuzojnë dëvërtetën që është të gjithmonë trilojnë akuzë dhe shpifje ka është normale për kënë normale për Zotin Gjellewala aje që këtë ligjë ka kriju dhe i njeh njerët por për Muhammedin që se ka njoftë historinë e njerëzimit s'ka qenë normale, derse e ka normalizu shpallja me shembuj të shumë të Koranit. Andaj, në gjënëve që me përmendje, këtë përshim Koranor, e zdo fjallë Allah të është e bukur. Thëtë Allah Gjellewal në Koran, këdhalike, ma e të ledhine min kablihim min rësulin, illa kalu sahirun, e u me gjnun, e të vasa u bi, belhum kaumun tagun. Allahu Gjellewa tha në Koran. Këdhalike, kështu është kjo punë. Ma e të ledhine min kablihim. Nuk ka ndodhë që dikujt para juve. Legjë, historisë, apo. Nuk ka ndodhë që me i ardhë dikujt para juve. Pejgamber e që nuk i kanë thonë. Magjistar i qmendur. As emna si kanë ru. As shpife si kanë ru. E njëta gjithë historisë. E të va sa u be. Allahu përbën një pytje. Po kjo pytje nuk është për me pytë. Apo. Po është pytje e qërtimit. A thu vol e të vaso bi, këta njerës po e trashëgujnë shqifina? Apo, e të vaso u bi. Allahu po i pyt. No, qështë njëtë se ndru të heq? I njëtë i mentalitet. I njëtë amnjën, e të vaso u bi. Ja, belhum ka mund të agun. Po e në këta njerës që të agun. Këta njerës që të i kalojnë kufit. E të mirës kalojnë të e keqë. Te i kalojnë kufit e logikës, kalojnë të epshi. Te i kalojnë kufit e dëvërtetës, kalojnë të këbesutnia. E kështë mëra. Këta e në gjithë mund në ekstrem. Këta e në ekstremisat. Kështë Allah që tagun, aje që taga, aje që dohon, nga e keqja, ka dal për të i vijeve të asaj që të qarë dhe e vërtetër.